Lidhja Demokratike e Kosovës ka dorëzuar kallëzim penal ndaj kryeministrit në detyrë të Kosovës Albin Kurti dhe ministrave në detyrë të cilët janë zgjedhur deputetë. Kallëzimi u tha se po dorëzohet për keqpërdorim të detyrës zyrtare dhe tejkalim të autorizimeve. Në Prokurorinë Speciale për të dorëzuar kallëzimin penal kanë hyrë deputetët e LDK-së Hykmete Bajrami dhe Doarsa Kica Xhelili. Pas dorëzimit të kallëzimit penal, dy zyrtarëve të LDK-së do t'i adresohen mediave. Në vazhdën e dështimeve të njëpasnjëshme për konstitutimin e Kuvendit të Kosovës, Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë ka përsëritur qëndrimin e saj zyrtar, duke theksuar se përgjegjësia për zgjidhjen e ngërçit institucional bie mbi udhëheqësit politik të vendit. Kështu ka deklaruar një zëdhënës i ambasadës në një përgjigje për Telegrafin. E ritheksojmë deklaratën tonë nga java e kaluar, u takon qytetarëve të Kosovës të vendosin se kush do t'i përfaqësojë ata. Kosova është një shtet sovran, demokratik dhe i pavarur. Është përgjegjësi e lidershipit politik të formojë një kuvend dhe një qeveri stabile në përputhje me Kushtetutën, thuhet në përgjigje. Shtetet e Bashkuara, si një nga përkrahëset kryesore të shtet-ndërtimit të Kosovës në vazhdimësi, kanë kërkuar që proceset demokratike të respektohen dhe që institucionet të funksionojnë në përputhje me vullnetin e qytetarëve dhe Kushtetutën e vendit. Deri më sot, janë mbajtur plotësisht 12 seanca duke tentuar që të konstituojnë Kuvendin, por pa sukses. Konstituimi i Kuvendit, i nisur më 15 prill, po dështon për shkak se Lëvizja Vetëvendosje nuk po arrin t'i sigurojë votat e nevojshme për 61 për kandidaten e saj për kryetare të Kuvendit Albulena Haxhiu. Partitë që po kundërshtojnë emrin e Haxhiut për kryeparlamentare i kanë kërkuar Lëvizjes Vetëvendosje të ndryshojë propozimin për postin në mënyrë që procesi të zhbllokohet. Votimi i kryeparlamentarit dhe nënkryetarëve do t'i hapte rrugë formimit të qeverisë së re të Kosovës. Lëvizja Vetëvendosje, si fituese e zgjedhjeve i takon që e para të propozojë mandatin për ekzekutivin. Nëse brenda 15 ditësh nuk e formon ekzekutivin, atëherë presidentja Vjosa Osmani ka të drejtën të mandatojë cilëndo parti që i garanton se ka 61 vota për qeverinë e re të Kosovës. Nëse edhe mandatari i dytë dështon të formojë ekzekutivin, atëherë Osmani shpall mbajtjen e zgjedhjeve të reja.